Atëre, kur flasim për biznes, flasim për probleme. Çdo biznes është një problem solver, zgjidh një problem. Biznesi ka dy lloje problemesh, problemet që janë me të tretët, me klientët, me furnitorët e tjerë, ka dhe nga brenda. Tani, biznes në strukturë, nga brenda biznesit, komunikim me stafin, kam staf, s'kam staf, e tjerë, tjerë. Kam shitje, s'kam shitje. Unë këtu kam 54 probleme që biznesi ka. Kam 54 sinjale nga klientët të cilët ja japin biznesit në përmjet mënyrave të tyre dhe për çdo sinjal që biznesi ka, këtu ke të përgjigjen se si të përgjigjesh. Mirë që ta kuptosh një çapo thot klienti, por edhe çat i thush. Mirë që çat i thush, po dhe si të reagosh kundrejt sinjalit që da klienti. Unë në për trajnime bëj këtë lojën, edhe është një lojë shumë e bukur, është lojë me letra, poker. A luni poker? I pëlqen pokeri? Ja. Përgjithsisht pronarët e biznesit luajnë shumë poker, për qef. Okej, se mbase është i çikërënd kjo që thash, po. Për kënaqësi, domethënë, jo për piços. Edhe pokeri ka ca ligje shumë të bukura. Një ndër ligjet e pokerit është all-in, shumë rreziko. Edhe mua pëlqen shumë kjo all-in. To letra bigjozi, letra pokeri, qyni se doni. To kanë 54 sinjale dhe imagino si dhe jetë kjo për biznesin tënë. Për shumë të imagino që ke një biznes që shetë 10.000 euro produkt. 12.000 euro produkt. A, mund të jesh një biznes shërbimesh, për shumë ke një shërbim që shetë, gjithi, ke një arkitekt, ose mesh me trajnime, edhe ke 10.000 euro produkt. Ok? Ke 5.000 euro produkt. Ke... Pra një klient blend të këty, duhet kërë 10.000 euro, 12.000 euro që të vit të këty. Okay? Në gjuhën teknike, këto quhen klient high ticket. Pra ti ke një biznes elitar. Është një biznes që jo çdo kush mund ta përballoj. Jo çdo kush me çdo lloj të ardhurë mund ta përballoj këtë lloj produkti që ti ke. Pse? Sepse është një produkt high class. Për shembull, nëse ti je një biznes që ofron 10.000 euro apo 12.000 euro produkt, ti nuk i shërben dot gjithve, një klient, një individi i cili ka të ardhura 1.000 euro në muaj, ose 500 euro në muaj, ose 300 euro në muaj, nuk është besoj klient për ty. Mund tjetë, nuk e di, por në logikën time është një klient që duhet jetë high class, duhet jetë high ticket. High ticket. High ticket është çmim i shtrejtë. Edhe... Tani unë të ty pronari biznesit, unë të sfidoj. Në qofë se unë bëj këtë lojën e pokerit, edhe bëj me stafin tënë, me atë shitësin tënë më të mirë, edhe bëjmë këtë lojë rolesh. 54 sinjale që vinë nga klienti dhe si ti përgjigjesh edhe që ti thuash në kohën e duhur, në tonalitetin e duhur, ati klientit e duhur, cili të ishte përfitimi jotë? E, ta shisë, shumë fjallë të mdhaja. Jo, jo, klasë me numër. Gjua biznesit ka numëra. Cili është përfitim jo? Në që fësa unë bëj këtë me stafin tënë, me atë, vetëm me një staf, me një më të mirin tënë që bëj. Edhe në që fësa e bëj këtë, 54 sinjale, edhe bashkë bëjmë një program shumë të fort, që unë qëtë high ticket sales, edhe sa do të rritë të shqitë të ty? Ke bërë një plan? Të sfidoj. Klientin tënd, atë, më falë, të sfidoj, shitësin tënd më mirë, do bëjmë bashkë një të program trajnimi, bashkë, vetëm këto letrat, asë gjë më tepër, vetëm këto letrat, dhe në mbas trajnimit, ti do më thuash mua rezultatin tënd. Nëse kjo sfid të pëlqen, unë jam i gatshëm ta përballoj sfidën me ty. Okej? Okay? Nëse ty të pëlqejnë sfidat, edhe nëse ty të pëlqejnë ajo kurioziteti, nëse je kurioz të dish, apo të pëlqejnë challenge, sfidat e tua, atëherë unë të sfidoj edhe të shkruaj në numrin WhatsApp, që është më poshtë, edhe diskutojmë një problemin e biznesit tënd, dhe pastaj mund të shohim nëse mund të bëjmë ose jo biznes bashkë. Mund të bësh trajnim me mua ose një trajnim tjetër me dikë tjetër, s'ka problem fare. E rëndësishme është që sfida që un kam për ty është që më shkruaj në WhatsApp dhe neve zhvillojmë një takim, një seancë në lidhje me përcaktimin e cila është problemi jot,
cili është problemi jot, edhe cili është goli jot, cili është qëllimi jot më i madh. Nëse i pranon sfidat, më shkruaj në WhatsApp, por unë e di që ti si pronar biznesit pëlqejnë sfidat edhe njerëzit që sfidojnë. Nëse pranon sfidën time, atëherë më shkruaj në WhatsApp, edhe neve bashkë do lëmë një takim edhe diskutojmë për këtë gjë.